Oxfordi apo universiteti tjetër evropian, cili do i thithi fondet? Kjo është realiteti. Prandaj universitetet shqiptare nuk thithin fonde. Më falni, po e banalizoj, ne nuk kemi tualete në universitetet shtetërore. Ti më kërkon mua të thith fonte në një program evropian ku aplikojnë në universitetet nga më të mirat në Europë, të cilat financohen nga vetë shteti, për posë ardhurave që gjenerojnë në mënyrë të mëveçme. Ne nuk kemi një laborator në Fakultetin e Gjeologjisë Minerave. Si supozohet që Fakulteti i Gjeologjisë Minerave të nxjerrë të ardhurat, kur ne nuk kemi një laborator. Po edhe nëse shteti e merr iniciativën dhe ndërton laboratorin në Fakultetin e Gjeologjisë Minerave. Nga investimi që kam bërë me kolegët e mi, do të duheshin të paktën 10.000 euro në vit, që këto pajisje të mbaheshin në gjendje pune, pra të ishin të taruara dhe ne të vërtetë mund të ushtronim një aktivitet me to. Pra, kjo është shumë problematika edhe për bazën, problematikat janë nga më të shumëllojshmet. Kjo na çon dhe tek ajo që ndalemi pak te mekanizmi, po. Pastaj mund të bëj një vërtetje të vogël, lutem. Pastaj vjet re që ka gjithmonë rënje të numrit të studentëve. Këtu dua dal tani. Dhe ka një kufizim të çuditshëm në ligj që po kisha më pak se 10 studentë nuk hap dot për shembull asnjë master shkencor në fizikë. Dhe Fakulteti Shkencave Natyrës e vuan. Po donohet shumë rënd. Tani çfarë do ndodhi? Nesër pas nesër Shqipëria nuk do mund të riprodhoj dot fizikën, mos kemi as mësues fizike, as pedagog, as një gjë. Domethënë, ja, këto politika janë të sakta. Se mua nuk më duken të drejtën, por duke gjuar me rezultatin. Dhe në fakt neve jemi ndalur vazhdimisht për gjatë tyre ditëve dhe përmes ka shumë deg, mes tyre dhe ato që kanë bënë me Fakultetin e Shkencave të Natyrës si po shkojnë drejt shtukës dhe kjo është edhe më dramatike pastaj. Kjo është shumë një komentare, sepse po flitet për deg që kanë themeluar universitetin. Në vërtet, për më tepër. Mekanizmat, se tani kemi parë protestat të ndryshme, me kauza shumë të drejta, se kundër është edhe kjo, të ke fundit, që lidhet me të ardhmen e arsimit lartë, të ardhmen, edhe të ardhmen tonë si shtetë, të ke fundit, të të rive tane kështu me rrasë, popullimi ka shumë gjëra që lidhen aty. Me gjitha të kemi parë që protestat në një pikë të caktuar, kur ndeshen me atë mos reagimin nga ana e qeverisë, si pasoj dhe fenomeneve tjera, presionet e kështu me radhë shuan një moment caktuar. Çfarë ndodh në datën 17? Çfarë e bën këtë protest që të vijojë dhe zëri të jetë dhe më i fuqishëm? Çfarë roli kanë studentët për të kthyer tek ajo pika që pyeta? Po, atëherë, sigurisht e thash, situata mbetet dinamike. Pra askush nuk mund të thotë se çfarë mund të ndodhi, se si mund të precipitojë situata apo se çfarë mund të ndodhë në të ardhmen. Jo, po çfarë mbetet? Megjithatë, ne jemi të vendosur që për aq kohë sa mundemi dhe mos mendoni, sepse më ka ndodhur shpesh që mendojnë që ne kemi të thjesht. Nuk është e thjesht për një pedagog, për një person që e do punën që bën. Sidomos kur vjen një deklaratë si kjo që ka ardhur sërish sot, sikundër ka ardhur dhe përgjatë protestës shkuar nga një rektor i Universitetit Mjekësisë në këtë rast, zoti Gjata sot është shprehur se ky universitet do të vijojë normalisht procesi mosimor të hënën duke u distancuar nga protesta e pedagogëve.